zhvillimin e Rogozhinës me Klajdi Bodlin, që po ndjek protestën atje. Klajt, përshëndetje, si është situata atje? Përshëndetje Paruca, dhe këtu ka pak minuta që është bllokuar qarkullimi në rreth rrotullimin e Rogozhinës. Qytetarët kanë dalë në rrugë duke bllokuar, qoftë duke qëndruar vetë fizikisht këtu, po dhe një pjesë kanë vendosur makina në dy hyrje kryesore, njëra që çon nga Rogozhina drejt Kavajës dhe tjetra nga Kavajë që çon drejt Rogozhinës apo drejt Lushnjës. Ka disa minuta, siç e thash, këtu të pranishëm janë dhe dy deputetët e Partisë Demokratike, zoti Dashnor Sula dhe zoti Bledion Albati, të cilët janë bashkuar me protestuesit pikërisht në këtë rreth rrotullim ku janë mbledhur letemi qytetar nga Kavaja, Lushnja, por dhe nga Peqinit. Paktën kjo është dhe udhëzimi i Partisë Demokratike, ku Kavaja, Lushnja, Rogozhina dhe qytetarë të zonës, të këtyre zona janë mbledhur pikërisht në rreth rrotullimin e Rogozhinës, një protest e cila ka disa ditë që është thirrur, një vijim i protestës të zhvilluar para disa ditësh në Tiranë me motën e mosbindjes civile dhe këtëherë ka vijuar pikërisht në rrugët nacionale, ku janë bllokuar disa kryqëzime midis tyre dhe kryqëzimi këtu në rreth rrotullimin e Rogozhinës. Duhet theksuar se këto protesta paruca vin pas dy vendimeve të gjykatave, vendimit të gjykatës së apelit të Tiranës për të burgosur deputetin e Partisë Demokratike Ervin Sjaljani, i cili u dënua me një vit burg nga gjykata e apelit dhe tashmë po vuan këtë vendim në burgun e Fierit, dhe pikërisht vendimi i para disa ditësh i gjykatës së posaçme për të lënë në masën e sigurisë arrest në burg presidentin e Partisë Liris Ilir Meta. Opozita të dyja këto vendime i ka cilësuar si vendime politike dhe të ndikuara nga kryeministri Edi Rama, i cili sipas tyre ka kapur të gjithë sistemin e drejtësisë dhe po përdor pikërisht pak muaj para zgjedhjeve për të dëmtuar opozitën. Kur bashkë me zotin Meta në arrest shtëpi është dhe kryetari i Partisë Demokratike zoti Berisha, dhe siç e tha dhe zoti Meta ditën e djeshme në statusin e tij në Facebook, ai u shpreh se arrestimi i tij vjen pikërisht për të dëmtuar opozitën në prag të zgjedhjeve dhe për t'i dhënë, le të themi, një rrugë të lirë kryeministit Edi Rama në zgjedhjet e ardhshme që janë pak muaj më pas pikërisht në vitin 2025. Po, faleminderit Klajt, do të rivim sërish atje për të ndjekur në vijim situatën.